Në vim të planit operacional për goditjen e formalitetit fiskal, si dhe ati cilësor, Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Doganave ka ndërmarrë veprime për kontrollin fizik dhe dokumentar të disa subjekteve që operojnë në fushën e gazit. Gjatë kontrollëve të ushtruara nga ana jon dhe pas modularëve të përgatitur nga Drejtoria e Analizave respektive kemi konstatuar që një subjekt ka pasur shmangje cilësore, thyrje të procedurave si dhe shmangje në fisk. Me njëherë autoritetet kanë ndërvepruar me njëra tjetrën duke identifikuar subjektin dhe duke e penalizuar atë për cilësinë e produktit, modalitetet, formën e shitjes së produktit, si dhe referimin administratës doganore e cila do të bëjë referimin edhe për në prokurori. Kuadër të bashkëpunimit ndërinstitucional në zbatim të planit operacional, strukturat tona kanë shkëmbyer informacion para prak në lidhje me inspektimet në fushën e hidrokarburëve, ku kemi konstatuar një subjekt i cili operonte në fushën e tregtimit të gazit të lëngshëm natyror, i cili përveç parametrave cilësorë dhe teknik, kishte mangësi edhe në deklarimin e detyrimeve fiskale. Subjekti ka hedhur në qarkullim rreth 1.6 milion litra gaz natyror të lëngshëm, pa paguar detyrimet e akcizës. Në total, detyrimi munguar dhe penaliteti vendosur ndaj këtij subjekti arrin shifrën prej 38 milion lekësh ose parafërsisht 350 mijë euro. Struktura tona në bashkëpunim me Inspektoratin Shtetëror Teknik Industrial vijojnë të jenë në mënyrë konstante në terren, duke kontrolluar dhe duke bërë analiza paraprake për çdo subjekt që ushtron veprimtarinë në fushën e hidrokarbureve. Plani operacional vijon, ne jemi në mënyrë konstante në terren, struktura tona në bashkëpunim me Inspektoratin Shtetëror Teknik dhe Industrial, gjithashtu edhe me Drejtorinë e Përgjithshme të Tatimeve, dhe ka nisur bashkëpunimi dhe me strukturat e krimit ekonomik në policinë e shtetit. Ju bëjmë thirrje të gjitha subjekteve të marrin masat në mënyrë që të deklarojnë gjendjet e produkteve të tyre në magazinat fiskale pasi brenda fundit vitit, ashtu siç parashikon plani operacional, do të kontrollojnë të gjitha magazinat fiskale dhe doganore. Fokusi i planit operacional janë të gjitha produktet e akcizës, ka pasur një vëmendje të shtuar të veçantë për fushën e hidrokarbureve, por paralelisht janë të gjitha produktet e tjera duke filluar nga kafja, pijet alkolike, duhani.